A je tu marrë vesh? Veç shtriju ti në kokër të shpinës edhe mos tani. Po, shi shi. Hej, a je tu marrë vesh, hajt se ma vonë ta qej, ta këto ganën ta qej. Hajt mos ki dert. Veç shtriju ti, rri, rri, rri shtrit. Mene veç të se u bo çorbë. O, s'po du çorbë, blin, nuk jam unë, po makiato si thash çorbë qështu. Se o, o, ka ma lëshon bateria, je tu marrë. Linda, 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 kom, se bateria o tu ma lëshu. Nit, ama, ama mbush, si, nit, nit. Orhana nuk ka luga? Çka? Lug, lug, Orhan, po thom a ka? Qa bo me qatë kafe? Erdha! Nit, që të kërë që të edhe një makiato, lug plastikës, po thom Orhan, për, a ka për makiato? Qe, që e lug të hekrit, hajt. Një me, me u kthy dhëm. Ata gjysa e pinë gjithë ditën makiaton veç për lugë plastikët, a i ki pa gjithë ditën me lugë në gojë rrinë. Qa tha edhe me qitë, fal? Shi kjo, alo, si ki qita? Fal dhe mo qka? Orhan, qaj tash betë saj qike me qitë? Qe, makiato, Orhan, je ka majtë men, ti se ki majtë men, me plas. Kryemadh, mos bërtit. Kush bërtit i vëllai? Nuk bërtite, po qysh e ki zakon hin të bërtit të pallë si lopë, mos bërtit. Edhe hin një do çipsa. Hej. A nuk ka bo darsën të dhëma? Si darsën të dhëma? Lokali plot myshteri i mushën, po. qyr mo. Qa, tak, tak, mos bërtit, edhe shyqyr thuj. Shyqyr, thash, a thash shyqyr, dhe ishalla, more zot, ky lokal rrin, gjithmonë i së mbushën me myshteri, ishalla. Mos bërtit, bre, thash. Çka? Një makiato të vogël, a tha mos bërtit. Një qyte një makiato të madhe kokës? A erdhe kryemadh, a? Jo, jo, Nita, tash jam ku bi vjen më konë më thënë? Tash jam në Leshan. Në Leshan, Nita. Unë jam shumë e mirë, kukuqar sa e mirë jam. Qështu vetë, po jo vallaj me qyrollol badihava, nuk po ki përkon, kush nuk po ta din. Edhe shumë e zoja jam, po vallaj mu konë 200 myshteri në lokal, rrotull t'i boj, po, shpesh na bon vaki, na gati që të kemi lokalin plot qështu. Sa din që kohët e fundit qështu Rohani ka pas atin do probleme, qështu probleme zakonshme, po që tash po presim atin gruja vetë mos po lind, e tash kur të lind ajo atin qysh. Apo ço shpi qëtu e? Jo, logjik që ju pengoj unë shkoj me njerëve që unë për juve po ta sa din unë këtë sene për veti i di. Që që kemi punë? Ti djali mirë më falë, hajde veç po du me të thonë diçka. Po du me ta mësu një mësim, që punët kryhen në vend punës e jo në kafe. Suma. Nuk bën mul me myshteri sarant. Një me Nita. Mos tarë të mërzi myshteri unë duhet me ditë me bo për veti. Edhe i ke bo për veti? Të paktën u mundova. Qa u bo me ty që s'je tu shku me kur në fakultet? A e ke lona qa? Jo, moj çfarë të lone që e tu fol, po s'po di se s'po fillojmë. Herë po fillojmë, herë s'po fillojmë, s'e di çka ka bëhet, po presim me nivelizu rrogat. Jo e Nita, logjik, logjika, jo edhe rroga duhet me pas një farë niveli kur të këqysh valla vallaj. A që shumë bëhet ato fakultetit e juja si burektore. Seriozisht? Hmm. Gjithë ditën isha që krejt atë profesora me ka një burek e ka një jogurt në dorë. Qa kisha hongër edhe veç tash një me djath, më kish knaq. A. Çka janë këto dokumente ti kryemadh? A, a, a e të më pyet seriozisht apo po na e gare? Ç'të kam? Jam tu e formu një shoqatë, po. Shoqatë? Çka shoqate? Për pavarësi. Ah, pa kryemadh, bravo. Hallall të koftë. Ty kem gjeni kryemadh. Je je diqysh i i rrumbullaktum je me tona, ta ka dhënë Zoti, çka me bo kryemadh. Bravo. Se prej me nuk po ka kush më marrë me këtë punë kryemadh, hallall të koftë. Po pse bre, pse bre kokë nuk po rrin në shtëpi tone edhe me mundzin këtë dimën me kqyr televizor a me bo diçka, ha? O magar, Ha? o magar. Fol. Po strategjia është në pyetje, tollon. Cila strategji kryemadh? Strategjia jem, se që thonë këta të Shqipnisë, unë nuk ja fus kot, tollon. S'ja fus kot. Ama kryemadh kallzom ti mu, cila është ajo strategji nëse nuk është sekret? Nuk është sekret, Orhan, dy herë pavarësi. Mm, bravo kryemadh, bravo, ke tru je. Faleminderit Ke shumë, tru je, në thoj me të prek një tru del. Unë jam të shku në atë formë, Orhan, do thot, unë, a dini, ke pa që lyp shumë, do thot, për me marrë diçka. Po. E, unë po shkoj tash, po lypi dy herë pavarësi, do thot, për me e marrë një pavarësi. Ma të nesër në të më. Jo që me gojë qelë më ke lona. E, a erdhe te? O. Oj, logjik. Ej, ku je, po pavarësinë na e solle. Ha? A s'po munesh pa fol ti tullum, jo? Kur fola vlla, a kesh deri tash qëtu me ty të nej, çka u bo? Se, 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 ça u bo, ça u bo? Po gjo, s'u bo sa rëndë bekimin e kanë marrë. Ku, ça u bo me bekimin tash, bre, çka? O, kur gjo bre shuj, se rëndë shuj, kryemadh, më shëre batu reshkë, mos më baj gare, po zot. Kur gjo s'bo në rëndë nuk lini me kry fjalën te në fund, se kështu e pyet çikën për bekimin, a ka dalë prej burgut a jo? Po, ko, po, ka dalë prej burgut, ka dalë, mos po t'vjen mërzi rastësisht pahiri, ka dalë. Jo, mërzi s'po m'vjen, po mu dashka prap, prap me punu për ta mu. Dy vjet, Orhan, Orhan! Sekone, shuj se pi tut myshteri. Me çka me bo unë atje poshtë, kur nuk kam kurgjo Nuk ki kryp, nuk ki arget, nuk ki djath. Nuk ka as vaj, As O të mo, atë macchiato mo. As origano, as ketchup. Mos të vërtet ma të macchiato se po mi tut myshteri. Po që sa e kom lyp, o të mo, atë macchiato me pi mo Jo, këtu. as salveta s'kishin bje. E me çka mi ushtirë unë ato? Edhe pasuri o poshtë. Linda! Ku, ku? Çka bo more me Lindën? A pa pe kuku të lum ka një Lindi, Linde, Linda, a? A je të menu për grunë tam Linda na ka lind. Po. Jo, kryemadh nuk ka lind. Te zagone, dush me shku te Linda. Ja, vjen Avnia masandej thot, ku është kjo gru? Ku ka shku? Te zagone, unë e rregulloj me Avnin. Hajde, hec, hajde, tutna. Turat i kom dhonë Londres. E, po hajde që e rregulloj unë këtë punë, hajde, hec. U, supat më që sa i qita mizi. U, bëj te zagone, me ta lidhë supjat, po, me të te zagone. Kryemadh, kryemadh, më shëla të req, se e din te zagone, mas miri kjo vetë e din. Te zagone, hec. E po me shku, a? Ec, mo, hec që te hapin e parë, hec. Hajde se thirri unë te zagone, nisu. E çka me bo me vaki diçka? Nisu be ma te zagone. Ha, te zagone, zotit ndihmo, ka, ka da, Shyqyr, shkoj mo, shyqyr mo, shkoj që tu që ma pruni. Shyqyr. Orhan, me çka me shku unë? Qysh be me, me, me çka Me me çka shku? me shku te Linda? Me autobus dhe te zagone me autobus. E pare, Pare ti e të lumi, e ka të lumi, dy vetë dy pare që grus. Po, Pare, po, duhet e, duhen ato. Po tu, dalin që do për një mbushje? Bolle ki te zagone edhe për një kerr me dogan dalin edhe doganin një Inshallah ti zoti te zagone, ti ndihmon e bën një troç pare po. Dhe, zagone, inshallah dhe një burr të mirë e gjenë që të raton. Shijone. Hej, tung, tung, faleminderit shumë, në emër të Orhanit. Tung, tung. Hej, një pyetje për të zëngona, u konë gjithmonë me burrë që ke qështu atë qa u puna saj? Gjithmonë pi fëminisë. He, Orhan, tash për atë shkojmë edhe na, ha? Ku ashtu? U, a të shkojnë me te Linda dhe na? Shku te zjagane, nuk guxoni lokalin me lënë zbraz kështu. E, Nita, më fal, a din me punu me kompjuter me një? E, do unë e kokë di, di shumë mirë. Shuj, shuj sa van. Po, di. Shuj. Nita, po më duhet qëto dokumenta mi shti diqysh në kompjuter komplet, a Qysh mundesh? mi shti mrena në kompjutera? Jo, mi mi shkru, mi bo. A mundesh, a? Okej, faleminderit shumë. Mos të vonova shumë. Antigona? Jo, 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 jo. Unë e kom dalë ma heret. Prita dhe sa dul djali prej shtëpie. Edhe unë, nusja. Po presim më na lind nusja, jemi pak kështu. Inshallah kalon mirë. Në lindje. Po thama dhe mirë kalon mirë. Po, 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 inshallah, shpresoj. Zonja Antigona, nuk po di qysh me thonë, ndoshta inshallah nuk po të nguti shumë. E di se ti ki vështirë. Problemi më i madh është djali. Hala nuk kom fol me të. Po thama dhe duhet me fol me të. Po, edhe unë, po, sigurisht duhet. E, Vërtet, çdo fillim është pak si i vështirë dhe Valla po më pëlqen zonja Antigone. Shumë po më pëlqen. mendoj se duhet njëherë për gjithmonë të vendosim dhe të japim fund kësaj pune, ose po, ose jo, ose... S'po di, ndoshta... Jo, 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 s'ka ndoshta këtu, zonja Antigone, ose po, ose jo... Mos po... Çka mos? Mos po ngutemi pak. Përkundrazi, unë mendoj se jemi vonue, Antigona... Po, a? Ose po, ose, ha? Jo. Jo? Po, po. A po, a? Po, a? Jo, jo. Antigona, a po, a jo, unë tash... E, dreqi e marrtë këtë punë, ha. Valla bash. Po. Po. Avni! Avni, nga shpejt! Çka po, doktor? Linda! Çka Linda? Antigona? A Antigona është ajo shoqe për cilën folsha? Fol more çka u bo? Si e Antigona? Mirë. Fol more doktor çka u bo? Oh, për hajr. Hajr paç. A paska Linda? Jo more që koke bo me grue, inshallah ka naj shoqe për mua. A, doktor, doktor, në plase. Fol çka u bo me Linda? Kuku për pak harova. E, atë grun që kena qu me ngjesh. Tha, lajmëroj Oki që Linda është gati me lind. Kuku, doktor, kuku, ama telefonin të luta. O, pasha kryt e nonës, nuk kam mi pulsa, hiq. Ah, s'ja këputi një telekonopin, doktor, kur qyshi. Antigona, Antigona, ama telefonin. Alo, alo, oki, oki, që që djalë jam, me një herë me marrë automobilin e, po, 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 jo, jo, po, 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 me qu nusën n'spital, a more vesh për njerë, Qa u bo me? Unë dhe prej. E magare, e ratë fita ti magare, qa drejt që u bo me këtë? Doktor, qo shkuna me ne? O, më fali, kam 300 punë. Ditën e mirë, Avni. Ditën e mirë, Antigona. Ditën e mirë, ditën e mirë. Çka të ti? Ka për sa të të ka për shpinë, ka për marku, marku. A më ku ku mos bëra të çu të lok. Ma da çu. Po një diçka e me ti ajo. Ku më në çatëra, çatëra ku. Po. O, ik se s'ka nevojë për frymarrje, ky po merr frymë. Çatën, ulo. Qa? Kush ti ai? Çka po thu? A hupi Shqipnia? E, po, Loriku lujti bo mirë, po sot bash nuk ja do i të qartë s'ken. E ky, ky hasi, a, a lujti? Hasa i bëj këto shprinta, po ai badjava, ran. Ky far Bogdani u munu edhe ai po s'kishte me kon mi pasu topat. A pe len tash futbollin? Oki, Linda është tu lind gruja jote. Po lind. Boll mirë. Ky far, se ta ky dall ku a i dha, ku çka u bo? Po, Orhan, ka rrot fik ty. Po, a? A mëre të unë që në këtë që shikon të punë telefon me shku të të radhë radhë tokë. Ai, Hej, qa me bo mëre me Lindën? a me që në spital duhet? E me çka me çu, Orhan? Ai me ku ku me çka me çu, ke me çka me çu? Hej, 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 thirre Naimin, ai ka kerr, thirre. Një rëti Ku ku? që që ku që Am, am, am. Po thua Më të vike shtirë. Alo. Naim si je? Karate? Tu tu karate. Po, po, Naim. Është, e kom një rast. Orhani. Qysh ti Orhan, tullumi. Se Naim, është ka lind Linda. Po dhe gruja jam Linda, është ka lind. A po, po, po më duhet kerri, duhet me shku me marrë, Naim, a mund është me ardhë deri për 5 minuta? Ani. Faleminderit shumë. Ani. Ai, për 5 minuta kur njet nuk ka shans marrë për 5 minuta. Po. Krema ti shuj, shuj se mos fal mo. Hajde, Hiç. Tash me prit në ato, a? Qa të fokus është? Ja japim qëtu pak, han. Mor, mor, hajde. Se kemë qare pa e prit. Po dhe po pe presim, po mos më bëhet vonë pak se. Hej, hej, qysh pja lëjmë emrin djalit se, ha? Kush ta saron që atë djalë, qikë është, ta merr vesh. A, krema vaj doktori vet ka thonë. O zemra më është kamanin që o qikë, o, o tullum. Edhe emrin kena mjalon zemrije, që rrjedh për djalës zemër. Na, more kremall, i lumni ti për me të. Lum. Po, merrni more vesh që zoti jam ngon mu, o tullum, edhe qik, o ishalla more zot lind qik. O mos njell zi o kryemadh se po ta thej atë ureq, po ta thej. Qa kjo Orhan, bëll mirë qik valla. Qysh be mirë Sarana, mirë ti a. Edhe sa be i metën Naimit me ardhë? Sa me, është edhe 4, 3, 2, 1, tara! Ua, që ha, të më ma Qa u bo? A, Avni ka hup Shqipnia. E, mërë, ma ka. Orhan, a si shku tja tja? Bab, kush është kjo? E, dëgjoni gjithë. Kjo zonja është nana e Naimit. Nana Naimit? Mirë dita. Mirë dita. E, ja, Avni. Aja, pas të nisë që dyja. Qa? Me kalu dhe. A me magar. Bab, çka është ka bëhet këtu, o prind? Kush është ka bëhet, djali jem? Unë ty me kohë të tregu për këtë punë. Më ke kallzu, më ke kallzu. Veç edhe unë e ty të kum tregu që kurrë s'pajtona me këtë punë. Vërdau. Na po ulemi dikun. Po po ulemi, ona, ona. Mm, urdhoni, çka po doni me pi? E, mua... Ani viski e di, ju zonjë urdhoni? Uh, një tamël. Tamël të madhe. Na falni, desha të pyes pipat a i keni me veti? Na? Jo, desha të them shumë po dukeni bukur me këto kompletet shumë ju shkojnë mirë për fytyrë dhe ky shalli me këtë shkëlqimi po shkon me atë çantën e këto lule që ju ka shkruar Avni me të vërtetë shumë se vlen të përmendet. Faleminderit, faleminderit. Vërtet. Po shku kesh. Tamël. Janë të mirë, të mirë, janë pak lazdru, po të mirë janë, unë i du shumë. Oj ti çikë, hajde ungju se s'bën me nejtë në komë, hajde, ungju, hajde, hajde, ka dale. O, ti qa bre? O, jo, nuk des, nuk des, që tash vjen Orhani. O, zoti e vraftë ato. Shpejt mos nem, se i ngjyna me beba. Oh. Hajde, ha? Që, hajde tash, hajde, hajde marrim frymë thellë. Oh, prit bre, prit. Oh, oh, shpina bre myti. Po pse mëri shpina tash po të them? Ty është dasht me të dhimë barku. Hajde shtriju për mësë, unë ta ngjeshi shpinën, hec. Hajde. Po më doket qik është. Hajde bre. Pasha. Mos një zi. Zoti. Mjeku ka thonë djalë është. Oh, gjithë kjo dhimbë, qik është veç qik. Se thonë që aty ku janë dhimbë të mëdha që aty janë qikat. Veç qik është, pasha, zoti. Ti p'i din ku janë dhimbë të mëdhaja e të vogla. Djalë është. Si Orhani. Si Orhani. Hej, kuku. O, hajde Orhan, kom të këputshin, ja rabi. Orhani. Oh. U, kom të akëll mëri qik, kom të akëll, akëll. Oh. Ka do, që, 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 shu. Oj. Oh. Ja, ja, që, hajde. Shu. Ah. Shulloni ta. Ik, e tullum. E tash pi bjen ti edhe, edhe Naimi faktikisht pi bjen vllazën. Mshele kryemadh, mshele. Ku me të mëre ky Naim, o hajde, o Naim, hajde ma. Hej, oke, e a thua e din mëre Naimi për nanën e vet edhe për Avnin? Po ju po më duket si një të marrë vesh hiç s'është ka më intereson kjo punë, nuk po du me ni për këtë punë, kjo punë për mua fër. E, e, veç edhe diçka, e qysh pi bjen tash, nana e Naimit do të thotë njerë ka jota, po. Si në prava të lëm. E, Ti pi bjen i përhituri, ose përbardhin që është. As bukë s'ka me donë mandër, o, të lëm. Hiç të kurgjo. Shumë mirë, kuku, sa mirë që ju më gëzu, shumë ju më gëzu. Edhe hej, ju dy nuk jeni normal, mëri që po shkoni me njërin tjetrin, hej, si motër e vlla po do, dil, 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 ço pa kryt. O, zot, ta mirë, ta mirë, po shumë ju më gëzue, shumë po shkoni zemrën ja, e, darsmën more kur pe bëni, ha? Po, po, thët? Po, thët, Saranda, e tomlin? Ha, po, po, qe, qe, viski, qe, tomlin, po që boftë që mirë, po, Hajt tash, më theu. Ani, po, s'ka problem, ha? Oj, qik! Ha? Ha, po, tu shku kesh, tu shku kesh, po që ma vita hajtë dhe një arë për hajtë, se ku ku qa ju më gëzu. Hajtë shkova, ju boftë mirë, dhe ju vetë tomli. S'po di, po thamë. Po pas për tjerë deri te shpia, se po tu ta mos po vjen Naimi, ai është kogja gjaknxehtë. Mos u mërzit. Pajtohet edhe ai. Herë do, kur do pajtohet. Nuk di si ja bëj me Naimin. Kurrë nuk ka mu pajtu. Kryesore që ti dhe unë po pajtohemi, tjerët s'kanë qare pa u pajtu. Ta o zemrën. Ta o luqin, ta o syrin, ta o shpirtin. Hajde, asa te pra, asa te pra. Sa se kërën vës. Shpejt. Ua ta një pulqetra, fu! Qëra mi me në lëndane që ty. Orhan. Çka bën baba me nënën teme atje? Po dashurohen. Me në me thonë. Unë ti na jem thira shansi se Linda është ka lind, po du me thonë, gruaja jem Linda është ka lind, e thash me kerr me shku. Ha dhe shansi, mos e thuj djalit, Orhan po thuj vlla thash se vlla i ki hitin e vlla. Shansi. Ha për vallë që me thënë dhe. Naim, hajde djali jam. Gjavi, a ka mundësi mos me ma deranzhu nënë? Ke Naim, Po djali. nuk kem çka folim hiç, hiç ka flet ti me mu çu ec prej këtuit. Naim, e di se je pak nervoz, po... Jo pak, a Gjavi, po jam shumë nervoz. Ti ta çu ec prej këtuit. Ulu. Non, Ulu po të them. Çu, merre kerrin e shko në spital. nuk është fer se shtu. Flasim ma vonë. Nuk kem çka flasim hiç. Çu, merre kerrin e shko ço çikën në spital. Gjavi, unë e ti kim me fol ma vonë. Ec! Tullum, çu e të shkojmë në atë spitali ti edhe baba jonë. Baba jëtë, kini me pa mirë. Shansi, unë të kom kallzu, unë, unë veç ti mas miri me fol me babën, se unë jam nxërë burrë, unë e kom gru në shtatzane, dhe o vlla! Marre do të mjë arë, marre. Bash valla marre do të mjë arë. Ty, mos po do me ta dhezë edhe një se ti ndryshe s'merr vesh, ha? A të shku, shku ta... Ti lëndu, shansi. Nita, Nita, shko ta done si ju duhet ndihma, jam rreq aty. Hajde, marrim frymë. Thellë. E lëshojmë ngadalë. Marrim frymë thellë. E lëshojmë ngadalë. O, diqa. O, diqa, bre, o, qu thirrë dikon ja po nisna vetë. E lëshojmë ngadalë. O, kuku. O, kuku, bre. O, qu. Ej, çka kita që dhe u rebeliove, a? Qu thirrë dikon, qu, qu thirrë ndihmën e shpejt. me thirrë une, ha? Qu thirrë ndihmën e shpejt se diqa. Duhet me prit Orhanin. Pare s'kem. O, çka po të vynë pare të mori kuku. Qysh more qa po vynë paret? A din që kena mi bli pampersa djalit? Mase ne, qa kena mi bli ato sene? Çka jonë ato? Shuj, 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 shuj. shuj. Tjetra nu që ka krejt. Krejt tjetra nu. Hajde, marrim frymë. Thellë. Oj, E lëshojmë ngadalë. Marrim frymë thellë. E lëshojmë ngadalë. Hajde, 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 hajde. Marrim, jo, jo, fry marrim thellë. Shumë kadalë qashtu, ha? A po sheh? Hej, hej, Xhemal, ku po don ti? Rri vlla n'lokal mos m'i pshtjell punë qështu për zot. O, Orhan, hin mrena, li hiç u ti. O, o, ku ku Orhan, po është familje që merë Orhan, se po kam qef me këqyr Linda, po lind qika djalë. Qy, qy, ku je ka dënë me hi, apo që qira jemi tre veta në kerr dhe nuk ka ven? Qy, qy, kush tha ty me ardhë? Orhan, unë e duhet me ardhë, se unë jam femën. Ganja është atje dhe ajo është femën. Po të lëmë, pash zotin a beso, more vëllon zoti, pash zotin që merë, pash qikën merë. O, hajde hin le ta han dreqi. More hin mrena, s'ka ven kryemadh, rri jashtë. Me bo me ta lidh ty një në tokë të shti, sy s'po du me t'i pa. Hajde! Çka je tu lyp ti që erdhe tash? Orhan, pash Lindën që merr edhe mu. Nesër na jem le ta han dreqi. Oj, oj, nalu, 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 Mos bërtit, nalu, nalu, oj, Ku ku për më? Oh, që puna me vetë qerë. oh, Oh, në bre. hec tash, hec, Hec ti se unë mirë jam. oj, hajde, hajde, Kuku, nalu, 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 kuku, nalu, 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 Nala. oh, oh, nalu, oh, nalu, nalu, Po tash a me jeca në nalë që Oh, se di, bre, se di, kuku. Po mora Orhan, zoti të vraftë që më boni ti. A me hec? Oh, qysh dush, bre, nuk po di. More qysh dush ti? Oj, kuku. Hajde, hajde me për në shpinë teme. Hajde, hajde. Oh, kadale. Oj, kuku, nuk po muj, nuk po muj. S'po muj. Veç këcaj bre pak. Hajde këce. Hajde këce mu. Oh, kuku, nuk po muj. Oj, A pelujna krejt. Edhe mos bërti dhe bre. Po du me t'lonë që krejt. Ha. Krejt që t'lonë me ma përgjë krejt. Po hec mu. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Ha. Hajde. Ha. oh, oh, oj, kuku, non. Çka? Unë gjëm që të se unë marova. Shto mula. Oj. Oh. Oh. Oh, kuku, nuk po muj. Oh, barku. Hajde, Oj, hec. barku. Oj. Hec. Hajde. Që ti, hajde. Ka dale, moj. Ka dalë ti. Hajde. Mirë dita, Anita. Kur erdhe ti vlla, erdhët mi shtina. Çka të shtina? Vëra shaka, Anita. Që shaka? Që s'do të një ministër, me mu shaka, jo, se e din çka gjenë. Më fal, Anita. Orhani, është këtu? Jo, s'është. A po sheh që s'është. Si s'është? Ai duhet t'jetë pa tjetër këtu, Anita. Që pa tjetër, po s'është. More, duhet t'jetë pa tjetër. Pa tjetër duhet t'jetë. Nita, gjema Orhanin ku është? O, zot një ministër, Orhani nuk është këtu, që do me pi diçka, pi, që jo. E shumë qafe, vlla, lem rahat. E paret? Paret ku janë, Nita? Paret ku janë? Ma të pare, more, çka di unë? Hej, mos vërtet. Hajde ma, ma vlla, vjam kërkush po tutët, a do me pi diçka? Helm. Helm. Që helm kemi, që dënë ta shes, ë, kemi, Çka i bëjnë apo dënë tash, helm lok, të nyje, mive, çka i bëjnë, apo lok, dënë helm të mizave, Paret, Orhani. çfare? Paret. Ha, Marrim frymë thellë. Oj. E lëshojmë kadalë. Hajde, marrim Oj, bre. frymë thellë. E lëshojmë kadalë. Oh, oh, s'po muj as frymë me Hajde, marrë. hajde. Marrim. Oh, Ki marri papuqet. Oh, se di, bre. Kuku, ku i kam papuqet? Shu, shu, që ta bidu. O, pa ta bidu! O, jo, bre, asoj s'po du. Linda! Linda! Erdhe Noki. Linda! Qafën. Linda! Linda! Linda, ka Hajde, sa rëndë një mona. Hajde. Ma, ma kryemadh, ma, ma se s'muna shkruaj. Ma be kryemadh se po. Po, po. Hajde një mo, se e kum zonë rrugën. Hajde, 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 shpejt, shpejt. Shpejt, shpejt. Oj, oh, ku po doni? Linda, po çka je tu po aty aty është spital me Linda kështu. Hajde, shpejt. Hajde, çunja, moj kum. Hajde, çe, hajde. Hajde, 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 hajde. Unë në shpinë, po marrë janë parë. O ishalla more zot Linda lind qik e jo djali, ishalla more zot.